pjesëmarrjet në Partinë Socialiste dhe në grupin parlamentar? E para, s'ka qenë kjo fare në agjendën e punës së mbledhjes së komisionit. Kemi pas shumë debate sot për çështje të disa ligjeve me kolegë, të cilët kanë propozuar ndryshime, amendime në disa ligje që janë për objekt punës javore të Kuvendit. Është normale që deputetë të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste në mbledhjen e Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste të kenë propozime, të kenë kritika. Për shembull, ishte në rastin fjalë për një nga ligjet, një koleg me shumë eksperiencë ngriti disa probleme të cilat qëndronin. Dhe ky është demokracia brenda grupit parlamentar dhe brenda Partisë Socialiste. Këto pastaj në korridore, në rrjete sociale nuk i ndjekin. A keni marrë një vendim për sa i përket çështjes së zonjës Spiropali, pasi është thënë që do të merret vendim grupi për qëndrimin dhe mos votimin në parlament për çështjen e zonjës Balluku? Jua kam thënë, ne kemi një rregull që në çdo fund sesioni bëjmë një analizë të performancës së punës së çdo deputeti. Kryesia e grupit parlamentar i paraqet grupit parlamentar një raport. Kur të vijë ai moment, ua kam thënë një 20 herë, do e them për Pra, Partia Socialiste do të presë fundin e korrikut, përfundimin e sesionit parlamentar për një vendimmarrje për zonjën Spiropali? Për performancën e çdo deputeti të Partisë Socialiste është rregull, unë kam 21 vjet në grup parlamentar, atëherë bëhet një vlerësim i performancës së secilit, ku padyshim pastaj kërkohet përmirësimi i punës apo çështje të tjera. Janë rregulla të cilat ekzistojnë në çdo grup parlamentar, në çdo parlament evropian. Zoti Balla, kritika që zonja Spiropali adreson rrjetet sociale, i ka shprehur në mbledhjet e grupit parlamentar? Jo, nuk i ka fshehur. Zoti Balla, si po shkon organizimi i degëve të Partisë Socialiste, duke qenë se keni nisur një proces rienergjizimi të partisë? Faleminderit. Jam shumë, kjo ka qenë një prej çështjeve që edhe me prezencë të sekretarit përgjithshëm të partisë, zotit Klosi, edhe në mbledhjen e kaluar ditën e enjte, edhe sot, siç e dini, jemi në një fazë komunikimi të gjerë me publikun përmes këtij procesi që në njërin krah ka komunikimin me njerëzit, në pjesën tjetër ka procesin e rienergjizimit të Partisë Socialiste. Jam shumë krenar që ky proces po ecën sipas pritshmërive tona, me një numër të konsiderueshëm antarësimesh të reja deri në këtë fazë të këtij procesi. Dhe thirrja ime është për gjithë ata të rinj e të reja që duan të japin një kontribut në këtë fazë historike të përmbylljes së aspiratës tonë për ta parë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Evropian, që t'i bashkohen Partisë Socialiste si i vetmi instrument në duart e tyre për t'i dhënë fuqi këtij procesi dhe për t'i dhënë fuqi përfaqësimit të tyre. Dhe mund t'ju them, dhe natyrshëm në një fazë tjetër, sekretari i përgjithshëm do të ketë një komunikim me ju për ta njoftuar, le të themi, këtë fazë të parë. Ju e dini që i gjithë ky proces shkon deri në 12 qershor, kur ne familja jonë politike feston 35 vjetorin, por nuk do të ndërpritet. Do të jetë një proces që do të vazhdojë edhe për te i qershorit dhe korrikut dhe pastaj për të rifilluar në shtator me përgatitjet për zgjedhjet vendore të vitit 2000. Zoti Balla, ky tur dhe gjithë këto punë që po bëni janë edhe si në farë mënyrë për të evidentuar kandidatët e mundshëm potencial për kryetar bashkie? Po natyrisht, ky proces rienergjizimi i partisë ndërlidhet me fazën tjetër. Faza tjetër janë zgjedhjet vendore. Partia Socialiste e Shqipërisë konkuron për të fituar në të 61 bashkitë e vendit. Pra do kemi 61 bashki? Nëse unë i referohem asaj që është sot, ndërkohë që nga bashkëkryetari ynë i reformës administrative territoriale, jemi njoftuar sot dhe për kalendarin e town hall-eve, pra dëgjesave, për pjesën që lidhet me reformën administrative territoriale. Do jenë dëgjesa në të gjithë territorin, në të 12 qarqet e vendit. ku i kam kërkuar edhe kolegëve deputetë që të jenë pjesë e këtyre dëgjesave për të marrë shënim çdo lloj rekomandimi që vjen nga qytetarët. Thelbi i reformës administrative territoriale është një qeverisje më efektive vendore dhe e vërteta është që sot pas 12 viteve nga 2014-a jemi në kushtet e një reforme administrative territoriale e cila ka prodhuar disa suksese, duhet konsoliduar në pjesën e mirë administrimit dhe në pjesën e përmirësimit të shërbimeve publike në dobi të qytetarëve dhe unë nuk edhe hesht të parashikoj se sa do të jetë numri i bashkive, se nuk është çështje numri, është çështje përmirësimi shërbimesh për njerëzit. Zoti Balla, ndërkohë janë disa nisma që pritet të miratohen gjatë këtij sesioni politik. Një ndër tyre është edhe amnistia penale. Kur pritet të nisin diskutimet në parlament? Tani ju e dini që ne kemi një proces dhe padyshim që edhe reforma, edhe kjo amnistia kërkon pak kohë dhe me kolegët e Komisionit të Çështjeve Ligjore kemi rënë dakord që të marrim pak më shumë kohë, sepse ju e dini që amnistitë janë procese të rëndësishme, të cilat duan një hulumtim më të mirë të propozimit që ka ardhur. Zoti Balla, një nismë e tuaja, e kryeministrit dhe kolegut tuaj Ulsi Manja është në sirtarët e kuvendit prej javësh. Jo, nuk është në sirtarën e kuvendit, është në procedurë kuvendore. Për kodin e procedurës penale, të lutem të përfundoj. Është nga ana e mazhorancës socialiste apo do të diskutohet dhe miratohet brenda këtij sesioni, pra deri në fund të korrikut? Mendoj që edhe kjo do të shqyrtohet në momentin e duhur. Zoti Balla, një pyetje. Javën e kaluar ju keni kryer një takim me xhaxhain Alex Nikës, Mark Nika. Mësohet ju ketë kërkuar ndihmë për zvarritjen e procesit nga SPAK, madje edhe një rezolutë. A është e gatshme Partia Socialiste të hartojë një rezolutë për të miratuar? Do ta shohim në procesin e analizave të institucioneve. Faleminderit.